Brenda kësaj kohë kemi përgatitur dhe kemi dërguar ekipin për mostrim në komunën e Sorekës, pra ku do të testohen vetëm sa rreth 32 qytetarë që kryesisht janë raste kontakti. Të gjithë janë persona kontakti, persona që më parë kanë pas kontakt me familjarët e tyre që kanë rezultuar pozitiv dhe të gjithë ata janë izoluar në shtëpi. Në rast se kemi rekomanduar për hospitalizim sot, i cili është dërguar në klinikën infektive në Prishtinë, ndërkaq që edhe dy raste tjera kanë qenë të hospitalizuara në klinikën infektive, derisa një rast tjetër kemi në vetë izolim shtëpiak. Në listën e këtyre që janë të identifikuar COVID pozitiv janë një zyrtar doganor, pastaj është një mjek i Spitalit Përgjithshëm Prizrenit, pra flas për listën e Prizrenit dhe një teknik medicinal, si dhe një punëtor i një kompanie publike këtu në Prizren ose hidroregionit jugor në Prizren. Personi nga ushqyesi ka qenë punëtor roje e objekteve të ujit, i cili ka rezultuar pozitiv, dhe kemi gjurmuar kontaktet e tij dhe kemi testuar familjen e tij ku rezultojnë rreth 6 persona nga kjo familje përsëri me COVID-19 si të diagnostikuar. Gjendja shëndetësore e të gjithë të testuarve dhe që rezultuan pozitiv është stabile, nuk kanë shqetësime mjekësore, përveç rastet që janë të hospitalizuara, të cilët kanë shqetësime, nuk them të shkallës së rënd, pra për shkak se janë të menaxhueshme dhe besojnë në kujdesin mjekësor, ata do të përmirësohen edhe do zoti që ti kemi pra në listën e pacientëve të shëruar.